Nga qyteti Nishit ku mori pjesë në Forumin Ekonomik Shqipri-Serbi, kryeministri Edi Rama ka reaguar ndaj vendimit të Presidentit të Republikës për të kthyer në parlament ligjin për importin e mbetjeve. Kreu i qeverisë nuk është shprehur i habitur nga ky vendim, duke thënë se e priste një gjë të tillë. Po ashtu, kryeministri Rama ka reaguar edhe ndaj propozimit të aleatit të tij kryesor në koalicionin e qeverisës Ilir Meta, për lista të hapura në zgjedhjet e ardhshme politike. Rama ka kundërshtuar këtë propozim. Gjatë që ndrimit në nishë, Kryeministri Edi Rama është takuar edhe me përfajsues nga lugina e preshevës me dveqës dhe bujanovësit.